Për të rikthyer pak tani tek Radojčić, tek ky moment sot, dështoi kjo kryengritje e orkestruar nga Aleksandr Vučić. Ndalohet Radojčić, i cili mori përsipër të gjithë organizimin e këtij sulmi agresiv, por ndalohet. Çfarë po përpiqen të bëjnë? Po e shesin Aleksandr Vučić në një farë mënyre, pra po distancohen, apo po e mbrojnë? Si e lexoni ju, zoti Ramabaja? Jo, kjo është një përpjekje për ta mbrojtur Milan Radojčićin, por edhe për ta mbrojtur kokën e krimit, që është Aleksandr Vučić, sepse kishim të bënim me një aksion terrori shtetëror të Serbisë të ushtruar në veriun e Kosovës, prandaj një shteti që ka një orë 117 shtete të bashkësisë ndërkombëtare, antare të OKB-së. Pra, në gjitha parametrat e së drejtës ndërkombëtare, ky aksion do të duhet të cilësoj si agresion i Serbisë ndaj Kosovës. Sigurisht që ky agresion ka qenë i paraprogaditur, si që thash, ndërkaq Milan Radojčić është thjesht vetëm një prej veglave të paramilitarve sërbë, si që ishin gjatë luftrave të viteve 90-ta edhe Arkani dhe Sheshelli, brigadat e tyre, brigadat e Zezat, formave të ndryshme, si që ishin në fakt edhe tashmë me këtë uniformat e gjelbërta që imitonin de facto ushtrin ruse në Krime dhe në Donbas. E qartë. Dëgjohem? Po, po, dëgjoheni. Ju dëgjohem shumë mirë. Mirë, faleminderit. Dhe me që u blokua fotografiat e unë, prandaj pyeta. Ndërkaq, Radojčići është një krijes e tipike e mitit serb për Kosovën dhe logjikës kryengritjeve të tipit të komitve të Serbisë që në botën moderne, si që pam, merë konotacionet e një, si thush, udhëheqësi ushtarak që shumë çka ka marë prej ushtrisë ruse dhe oficerve të saj, ma dje u pa edhe në trajnim edhe në qëndrim, që kanë bë krime gjithandej në Krime, në Donbas dhe në rajone tjera të Bosnës. E qartë. Sigurisht që ajo është i lidhur edhe me kishën ortodokse. Kisha ortodokse tashmë u dëshmua se shërben si logistike këtyre forcave të erta, ndërkaq këthinat e ndryshme të manastirit u shëndrua në magazinat të armatimit të fuqishëm që do duhet shërbenin për një sitet shumë të ajo thjesht për disa vjetra, për disa qindra luftëtarë.